Në shtetet e bashkuarat të Amerikës sot përkujtojt 14 vjetori sulmeve terroriste në Bikullat Binyak në New York i kryer me 11 shtator 2011. Ky sulm ishte kryer nga një grup prej 19 personash rëmbyës islamik radikal, 15 për të cilve ishin nga Arabia Saudite, 2 nga Emiratet e bashkuara Arabe, 1 nga Egypti, dhe një nga Libani, mbi 3.000 njërës ka nëmë burjetën ku rëmbyësit për plasën aeroplanët mbi kulat binjare në qendrën botërore të trektis në New York, mbi ndërtesën e Pentagonit në Washington, si dhe në një fushë në Pensilvani. Në mesin e viktimave që humbën jetën ishin shtetas të mëtepër se 70 vendeve dhe në mesin e tyre 3 shqiptarë amerikanë.